nisur një tjetër serial i cili po ndiqet me shumë interes në televizionin Klan, Një dashuri i titulluar. Unë dua të cil spotin për ta kujtuar për gjithë teleshikuesit. Aktualisht ai është duke jepet pra çdo ditë nga e hëna në të shtunë. Në të shtunë në orën 16:05. Sapo ka nisur, sot është ishte episodi i 6, nesër është episodi i 7. Duke ka qenë spoti ditës së sotme që transmetuar në televizionin Klan është fill përpara programit. Është ajo tradita që unë bëj që gjithmonë kam mbaruar, mbaroj tani në orën 17, kështu që ky është spoti që anoncon çfarë do të ndodhë nesër në serialin Një Dashuri. Një serial i cili ka qenë numër 1 në Turqi, është sezoni i tretë, do të nisë në shtator, tani do të nisë sezoni i tretë, pra është ende në transmetim në Turqi. Ka qenë shumë i ndjekur për temën që trajton, për aktoren kryesore, bëhet fjalë për Sila Turkollu, është një aktori që u bë famshme edhe në televizionin Klan, por në të gjithë botën, sepse seriali i saj i parë, Amaneti, ishte një fenomen televiziv kudo që u shfaq dhe bëri bujë sepse aktoria në fjalë e la serialin në mes dhe duke pasur dhe procese gjyqësore me producentët, ajo nuk e vazhdoi sezonin e tretë, pra bëri vetëm dy sezone, duke munguar dhe tek finalja e sezonit të dytë. Fansat në të gjithë botën u revoltuan, u mërziten shumë pse e lini aktoren të ikë kështu me radhë. Ajo nuk dha një deklaratë publike që pse po largohet, edhe pse ishte në kontratë, por zërat brenda thonë që kishte një flirt dashurie midis dy protagonistëve kryesor dhe ndoshta një zënk mes tyre bën që ajo të largohet nga seriali sepse dashuria e vërtet që ndodh në shesh xhirim nuk mund të. Por që aktoria është shumë e famshme, interpreton rolin e Doas tek filmi Një Dashuri, bëhet fjalë për historinë e dashurisë së Doas dhe Fatih. Doa vjen nga një familje moderne. Kjo është e ëma Këvëllxhëmi, është drejtoresh shkolle, mësuese angleshte, e cila është e rrept, është laike, është mësuar me liri, ndërkohë që familja e djalit e Fatihut është një familje që Këvëllxhëmi pra e quan konservatore, është një familje besimtare, nëna Vjera do me thënë është mbuluar me shami, po ashtu edhe kunata, dhe ka një antites shumë interesante mes dy familjeve, një familje krejt moderne dhe një familje konservatore, si që quen ato, por një familje besimtare. Ne do të shohim se si do të mund të gërshëtojnë, si do të mund të përballen këto dy familje. E ëma e Doas nuk është dakord për këtë martesë, sepse e konsideron familjen e ardhshme të vajzës së saj krejt të ndryshme nga ajo, nga ai mentalitet me cilin e ka rritur. Ne do të shohim se si do të mundet ky çift i ri të tejkalojë këto ndryshimet dhe këto përballjet midis dy kulturave, midis dy familjeve të pasura janë, por që kanë këto kontradiktat dhe më saktë këto përqasjet që nuk janë krejt të ndryshme si familje. Ne do të shohim se si do të evoluoj marrëdhënia mes dy familjeve, po ashtu edhe si do të shkojë ardhmja e çiftit. Doa, personazhi kryesor, është shtatzën, prandaj dhe është detyruar në një farë mënyrë që të martohet shumë shpejt. Ne jemi në fazën ku po përgatitet dasma e tyre, zgjedhja e fustanit që familja e dhëndrit e do jo të hapur, jo me dekolte, do pak të mbuluar. Ka një debat do me thënë pak humoristik. Mendoj që edhe në Shqipëri ka situata të ngjashme. Ka situata të ngjashme. Do bëhet dasma dhe për shembull po diskutoj alkooli, do shërbej apo jo alkool. Kështu që u vendos që ti shërbej vetëm familjes së gjysmës së anës së nusës dhe jo të dhëndrit. Ndërkohë Këvëllxhëmi vjen ato që heqin këpucët para se të futen në shtëpi dhe ajo që kur i pret në shtëpi lë gjithë këpucët jashtë. Pastaj nuk është me atë zakonin që të parit që babait ose nënës së shtëpisë duhet i pusësh dorën. Ndërkohë që ajo është kundër këtyre rregullave, ajo të jep dorën për shembull, ndërkohë që këta përqafojnë. Ka qenë shumë i ndjekur, besoj dhe shpresoj që edhe në Shqipëri ka filluar të ketë fansat e tij si serial.